Të dashur aktivistë të vetëvendosjes, të nderuar shtetar të Ferizajit dhe shumë të respektuar miq e të ftuar. Ju uroj mirëseardhje në këtë tubim kundër panhajnisë në komunën tonë, kundër panhajnisë në krejt Kosovën. Unë jam Ilinda Topalli, jam gjimnaziste dhe aktiviste vetëvendosjes. Dhe sot do të jem bashkë me ju për të moderuar këtë tubim. Ne si të rinj e të reja të Ferizajit e kemi një traditë të aktivizmit dhe të patriotizmit, të qytetarisë dhe të protestave. Ferizaji është qytet i ri, megjithatë sot fatkeqësisht nuk është qytet i rinisë. Rinia në Ferizaj është e ndrydhur dhe e shtypur, ashtu si në krejt Kosovën. Ne të rinjët nuk mundemi me imbyllë sytë për palë padrejtësive. Këtu qeveritarët po vjedhin me të madhe, edhe komunën, edhe qeverinë. Shkollat nuk po e kanë nivelin e mirë, sepse edhe aty po punsohen mësimdhënës dhe profesor pa kriterë. Ka dhe shumë profesor të mire me merita, mirë po puna një profesori të keqë e rëzën punën e 10 profesorëve të mirë. Pra ndaj të rejat e të rinjët kanë shumë arsye për të protestuar. Mungojnë shkollat e mira, mungojnë vendet e punës, por mungojnë edhe vendet e zbavitjes, të zbortit e të artit. Na kanë lënë veç kafet, por nuk kalohet rinia në kafe. Për të folur për këto probleme dhe sfidat e tjera që po kalon vendi ynë, jemi mbledhur sot në këtë tubim ku do të flasim me ju, kryetari i qendrës së lëvizjes Ferizaj, zotri Valon Ramadani. Shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, zotri Glauk Konjufca. Nën kryetarja e lëvizjes vetëvendosje në Ferizaj, zonja Shqipe Metaj Isufi. Gazetari dhe studiuesi zotri Dimal Basha. Dhe kryetari lëvizjes vetëvendosje, zotri Albin Kurti. Tani pa humbur kohë, ftojmë ta marrë fjalën zotri Valon Ramadani. Të dashura aktiviste e aktivist televizjes, i nderuar e shumë i dashur për ne, kryetari i lëvizjes vetëvendosje, kryeministri i jashtëm i Republikës Sërn, Albin Kurti. I nderuar shef i grupit parlamentar që unë i tham shefi më i mirë në botë, Glauk Konjufca. Të nderuar koleg deputet Sami Kurteshi, Shemse Syla, Sale Zyba dhe veprimtar e të ishtë të burgosur politik si Emrosh Gjemojli. Enver Dugoli, Shemse Syla dhe ju të nderuar artist Besim Ugzmojli me Vlan Saroq. Pjestar të shoqërisë civile, jo antar e qytetar të Ferizajit. Zotrit Dimal Basha, faleminderit që na ke nderuar sot në qytetin tënd, i cili ka qytetarët më aktiv e më punëtor që i kontribuojnë më shumë të buxhetit të shtetit. Të nderuar nën kryetar të qendrës Enver Haliti, Shqipe Metaj Isufi, antar të kryesisë, kryetar të pikave dhe jo asamblist kuvendit komunal e vetore Shqipe
Dretro, Gjevat dhe Dret dhe Fiturim, falë. Të nderuar mërgjimtar që sot jeni prezent në këtë tubim e sidomos Gazmend Tahiri nga pika e Kölnit në Gjermani. Sot, derisa bënim përgatitjet e fundit për këtë tubim, takova Shabonin, takova Erionën, takova Mirlindën dhe Adrianin. I mërzitur Basa Shaban, me të cilin në ndojnë shumë vite, e i cili menzim bohej, dhe më tha, e fort i shkon kjo Kosovë, qka janë të i bo? E kam prit një Kosovë tjetër, një Kosovë ndryshe, jo si kur kjo. E kanë kap hajnat, Basa, më tha. Te përkesh, si mund t'jesh mirë, kur Adriani, i cili sapo ka diplomuar, me notë mbi 8.5 dhe nuk ka punë. Njëjtë sukur Adriani është edhe Eriona e gjithashtu edhe Mirlinda. Si mund t'jesh pra kur një gjimnaziste që sot e moderon këtë tubim, që me plët shpres e me plët entuziasm prit që t'i vazhdoj studimet dhe nuk ka perspektiv pra në këtë vend. Me se cilin qytetar që takohemi e diskutojmë temë e pashmangshme është pabarazia, papunësia, varfrimi, mjerimi nga i cili dua të ikin nga vendi të rind e të vjetrit. Të gjithë do të donin të jetonin mirë këtu, po të vlente diploma, po të kishin një vend pune e po të ishte Kosova ajo për të cilën u sakrifikuan gjenerata të tëra. Por, fatkeqësisht, të gjitha qeverit nga pas lufta e deri tash, e sidomos kjo qeveri, po e bën Kosovën të pabanueshme, pasi ka filluar të vjedh edhe shpresën se një dit dhe të jetë më mirë. E si mund tjetë mirë në këtë vend, kur prisit e vendit e vjedhin shpine vetë. Këtë po e bën koalicioni i hajnave PAN. E ne në Ferizaj, si që dini, e kemi PAN në katror. Sepse ato partit që janë bërë bashkë në kryet e qeveris, janë bërë bashkë për të glabruar edhe pasurin e Ferizajt. E në këtë situat, si që thët Albini, qytetarëve kur ju hum shpresa, nuk mund t'ja kthesh shpresën, por duhet t'ja kthesh guzimin. Albin, t'lutëm na kthe guzimin që t'a kthejm shpresën. Të dashur qytetar, PAN është shkurtis, i mungon vetëm pjesëza ik dhe bëhet panik. Kjo është gjendja e qeveris për balë masës e pak noqër të qytetarëve. Si që jemi mbledhur sot këtu, juftoj që kësa qeverije të pangopër t'i themi ik. Pra, është koha që PAN të merë parashtresën ik me vete dhe të ik atje ku e ka vendin. PAN ik, PAN ik, PAN ik. Ju falenderoj. Faleminderit, zotri Valon. Tani, fjallën e ka, zotri Glauk Konjufca. Të dashur, motra dhe vlezër nga Ferizaj, ju faleminderit për mikpritjen tuaj, ndihemi shumë mirë që jemi bashkë me ju këtu sot. Jemi mbledh këtu në
Ferizajn i cili prej lidhjes së Prizrenit në përkryengritjet e Hasan Prishtinës në lëvizjen kaçaken mes dy luftrave botërore e pastaj në rezistencën pas luftës dytë botërore, në demonstratat e 68-ës, në demonstratat e vitit 1981, e pastaj, kur erdhi momenti edhe në luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës, ka dhonë një kontribut të vazhdueshëm për lirinë e kombit tonë. Prandaj jemi shumë të lumtur që jemi në Ferizajn e Sef Koshorës, në Ferizajn e Gjon Serreqit, në Ferizajn e demonstratave të vitit 81 dhe Triza Matoshit e të Sherif Frangut, të cilë të ronë heroikisht në demonstratat e vitit 81, si dhe të dëshmurët kombit Recep Bislimi, Nazmiu Ksmojli dhe Ahmet Kaçiku e të dhjetra e dhjetra shokve të tyre të tjerë, të cilë të ronë heroikisht në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Lavdi jetës dhe veprës tyre. Por Ferizaj nuk ka dhonë martir vetëm në frontet e luftës. Ferizaj ka dhe martir të kulturës. Ne jemi pikërisht këtu në teatrin Adriana Abdullahu, e cila është një martire e kulturës. Lavdi dhe jetës dhe veprës saj. Jemi pra në një qytet i cili i ka dhonë kombit shumë, prandaj desha t'i falenderoj edhe bashkëpunëtor tonë, me cilë të së bashku jemi këtu para juve, kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurtin, kryetarin e vetëvendosjes në Ferizaj, si dhe deputetin e lëvizjes vetëvendosje Valen Ramadani, deputet të tjerë të kuvendit të Republikës Kosovës, që po isho këtu. Këta pushtetarët që i kemi aktualisht, kur e kishin krijuat koalicionin PAN para dy vjetëve, duke e ditur profesionin e tyre të sakt që është hajnia, e kishin pas gjet akronimin e duhur si parashtes që kom ju shtu kësoj hajnis, sepse PANi plus hajnia po bën PAN hajnia. E kjo e përshkru në gjendjen e sotme në shtetin e Kosovës, ku me fjallë të tjera, po vjedhet në gjdo sektor, në gjdo pore institucionale tjetës tonë. Unë deshta këtu të ndoj me juve atë që menoj që paraqet problemin e vërtet të shtetit tonë, janë katër shtylla që po dështojnë në shtetin tonë, dhe të cilat ja hapin dyrët hajnis e cila ndodhë në nivel sistematik të organizuar dhe institucional në Kosovë. Shtylla e parë, si pas mendimit tim, është prokurimi publik. Në Kosovë, parat e popullit, që mbledhen përmes tatimeve dhe shkojnë buxhet, në mas të madhe ju kthehen prej këti buxheti kompanive pra pa cilve qëndrojnë pushtetarët dhe të cilat marrin para tona për mes tenderve të kurdisur. Tenderve që jetë qeveria, pra. Pra pa kësoj praktike qëndrojnë një pazar, të cilin po e kuptojmë të gjithë dhe po e shohim të gjithë. Pazari është kë, dëmtohet cilësia e asaj që ne e marrim, si shërbim publik, dhe kjo ju kthehet në formë ryshfeti eksponentëve të pushtetit. Kjo ndodhë për çdo ditë dhe ndodhë me qindra miliona euro. Shtylla e dytë që po dështon të ne, është hetuesia e policisë. Jo vetëm që është komponent të rëndësishme, dhe jo vetëm që kjo komponent nuk po funksionon, por mos të harrojmë, ky dikaster i policisë të Kosovës edhe vetë shpesh herë është përfshirë në korupcion.
kurse ne presim që kjo ta luftoj korrupsionin. Shtylla e tretë që po dështon të ne është prokuroria. Të ne, zonja dhe zotrinj, ekzistojnë dy llojet prokurorve. Ata që tuten dhe ata që shiten. Këto janë dy grupet më të mëdha të prokurorëve në Kosovë. E ata që janë të guximshëm, as juve e as mu nuk po më kujtohet ndonjë emër i tyre, tash për tash. Po të kishte qenë që do ta luftonte krimin e organizuar, me siguri edhe ju do ta kishte ditë emrin e tij. Pra, edhe ndonjë prokuror shumë i rrallë, i cili e posedon guximin, fatkeqësisht guximi i tij nuk mund t'i arrijë mojat më të larta të pushtetit. Dhe shtylla e katërt që po dështon të ne sistematikisht, dhe kjo e përmbyll këtë ciklin e hallkave, të cilat ish dasht me kap hajnin, është auditimi i brendshëm në për institucionet tona. Çdo institucion e ka një departament që quhet auditori i brendshëm. Ai duhet me kontrollu sakt çysh po shpenzohet paraja jonë në çat institucion. Auditimi i brendshëm në Kosovë është pika më e dobët e auditimit dhe krejtësisht i kapur pe i këtyre që i kurdisin tenderët dhe na i vjedhin paret. Pra, prokurimi, policia, prokuroria dhe në fund, ajo hallka e fundit, auditimi i brendshëm, të gjitha janë të kapura dhe po dështojnë. Zonja dhe zotrinj, të dashur qytetarë të Ferizajt, shteti i Kosovës mund të bjerë në binart e duhur të zhvillimit dhe të drejtësisë nëse reformohen edhe ndryshohen rrënjësisht çto katër shtylla që i përmenda. Dhe kjo mund të ndodhë vetëm në një mënyrë. Vetëm nëse ndodhen zgjedhjet e reja në Kosovë dhe Kosovës i jepet një drejtim dhe një qeverisje tjetër. E unë jam i bindun që kjo do të ndodhë me vetëvendosjen. Ju faleminderit edhe njëherë për mikpritjen dhe mirupafshim në tubimet dhe protestat tona të ardhshme. Faleminderit zotri Glauk. Tani kam knatësin të aftoj në skenë zonjën Shipe Metaj Isufi. Të nderuar bashkëqytetarë të Ferizajt, të nderuar aktiviste, aktiviste të lëvizjes vetëvendosje, i nderuar Albin Kurti, i nderuar Glauk, i nderuar Valon dhe të gjithë ju tjera që jeni pjesëmarrës këtu, mirë se takohemi në këtë tubin. Unë jam angazhuar në lëvizjen vetëvendosje e tash jam në kryetare e qendrës. Përveç punës time, dhe më thanë në aktivitetit tim shoqëror në lëvizje, unë jam edhe mësimdhënëse në gjimnazin e Ferizajt. Profesioni im më lidh me rinin, me nxënësit. Me ta jetoj për dit bashkë dhe duke dëgjuar për problemet e tyre, por edhe duke u frymzuar nga energjia pozitive e tyre. Rinia sot po ndihet e dëshpëruar, pasi që nëpër media, në lajme, çdo ditë dëgjohet vetëm për korrupsion, për papunësi e për mërgim.
Me gjitha të ne kemi për detyrë të japim shpresë rinis, sepse rinia jon është e ardhmja e vendit, e cilja po kërkon të bëhet e tashmja e vendit ton. Në këto kushte, kur shëndetësinë kemi pa ilaçe, arsimin pa libra, pa punësinë e lartë, shpresa duket pak se e vështirë. Sepse këta qeveritarët tanë nuk kanë lënë bord, as nuk kanë lënë ndërmarje publike pa punësuar bashkëpartiakët e tyre. Këta nuk hapin vende pune, por këta janë njerëz më tanë përshtatshëm për të zaptuar vendet e punës. Rinin e kanë lënë në mëshirën e vendeve të botës dhe çdo ditë mashtrojnë me liberalizimin e vizave. Varfëria, papunësia, arsimimi, shëndetësia dhe politika e jashtme kanë nevojë për ideale, mendim sistematik dhe alternativë strategjike. Drejtësia është domosdoshme për Kosovën. Kosova ka nevojë për lëvizjen vetëvendosje. Prandaj, panhajnia duhet të ikë. Sepse këta vinë në pushtet pa ide. Prandaj vjedhin. Njerëzit vjedhin kur nuk kanë ide, kur nuk dinë çfarë të bëjnë. Kur nuk ke plan as ta përdorësh pushtetin për ndonjë ide të ndën, as ta ndryshosh atë, të mbetet veç të vjedhësh me të. Vjedhja le shenja e shenja të lënë në dosje, hapin dosje. Por kur i kanë dosjet, përfundojnë peng e vegël e vendeve të tjera. Këta pushtetarë që kemi, edhe nuk kanë ide, edhe kanë dosje, edhe janë vegël e të tjerëve për rreth tyre. Ndërsa, vetëvendosje ka edhe alternativën, edhe idet, edhe idealin, edhe besimin, edhe popullin. Korrupsioni nuk do të ketë vend tek lëvizja vetëvendosje, sepse qeverisja vetëvendosjes do tjetë shumë e zënë me zhvillimin e vendit në vend që të rrjet e merret me korrupsionin e vetëvetës. Vetëvendosje nuk do të mbetët peng e rob i pushtetit. Shteti do të vendosët në shërbim të mirëqenjes e qytetarve, aty ku e ka edhe vendin. Ne do të vim në pushtet me ide, prandaj do të transformojmë vetë pushtetin. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Shqipe. Tani fjallën ja kalojmë zotrit Dimal Bosha. Mirëmbrëma gjithëve. Mirëmbrëma Ferizojt. Mirëmbrëma gurbeqorve që kanë ardhë musafir për një vendet e juvë, do më thonë, ju këna bo musafir, shpresojmë që më së më konë ashtu, me gjithë hapsin vendin tërnë që më këthinese me jetu zboshku me ne. Vëllezërit e motrave katolik që festojnë sot pashkët, për shumë mëtë pashkët, unë jam Dimal Bosha, është ndërë dhe privilegjë që më ka dhonë mundësia me fulltu para juve. Vetë Ferizaj Lili në një rritën këtu, u mënoj që nuk duhet marë parasysh kush mund të bime, dhe sa na e luftojmë të keqen e përbashkët. Kudo që ka platformë me luftu hajnin, u mënoj që duhet më bo kejtë bashkë, se është e keqe që na prej kejtë njeve, pa marë parasysh rocës, etnin, apo partin që i takën. Jemi mledhë të kunder pan hajnis, pro që është e keqe e përbashkët, edhe kisha dosht veç pak me full për termin hajni. Unë kam një frikë se është relativizuat shumë këtë term që ka njerë në ka bo muzikë të veshtë. Hajni e korupcioni edhe spolun rol. Bile bile dhe të qeveria, mënoj që këta hajnin nuk e din asë që vjedhin. Këta mënojnë që hajni është sukur kuptimin klasik fjollës që ka ndonë pazore të kanë shtidore në gjepë.
Për shkak se kuletën, buxhetin e shtetit nuk e din që është kuleta e qytetarëve këtij vendi. Edhe mënojnë kur e vjedhin buxhetin si janë tona prek neve. Sidomos Ferizojin, po flasë e këtë qytetit tjera, po Ferizoj është qyteti i tretë me banor, kurse është kontribusi i dytë më i madh në Kosovë, më nërë mas Prishtinës. Hajni është kur harxhon miliarda në autostrada, ku vjedhen na për tendera, dhe sa na vazhdojna me qufë mit në shkolla në për dy ndërrime. Hajni o fokti që kanë kriju veteran falc, jopin penzion e falc, dhe sa penzionet e njerëzve që kanë kontribu me dekoda, që dolin as borna me bli. Hajni është me harxhu porën asfalt, dhe sa pacientat në për spitole dhëtë me pagu dorzat, dhëtë me pagu infuzionin, dhëtë me pagu medikamentet boz, që kjo është hajni, ko e le popullin, mëshirën e askujt. Hajni është ku kjo qeveri harxhon 5 milion euro për 80 zavëns ministra, e për me boni krasem, unë vishpja për shambullin e Lezhonit, i ko dikon 10.000 banor, bugjeti i ty në vetë është 2.5 milion, këta harxhojnë 5 milion për 80 veta, për 80 zavëns ministra. I na të full që dy fishin e një qyteti që i ko 10.000 banor, vishë 80 veta që këtë akrabo dhe shuk tyne. I na të full, Zvistra i ko 7 ministri, Kosova i ko 23 ministri, e 80 zavëns ministra. E këtë kjo e thash ma herët përshkak se bugjetin nuk e shuin si kulit përbashkët. Kanarë ju vje ranë mjë thonë hojna, u mënoj që është ranë me vjedhë, Maranda, pra ta me vjedhë, tani na që shumës mjë thonë hojna, që 20 vjetë kanë vjedhë këtë vendë. Edhe nuk o që jam të thonë veqone, ose lëvizja vetëvendusje, jam të thonë ambasadori francez, ju tha, së mujna tha në porët e taksa paguse Zvistra mi pru me ndrejshu i sjelës, dhe sa ju i vjedhë në porët e juve. A i Gjerman tha, që shdo një me shku për pora në këtë vend, ku kriter punësimi është njoftësia e jodia. Ambasadori Amerikan tha që deputet një pjesë e modhe tyne e dojnë më shumë nepotizmin se interesin e qytetorve, përse të hajnije na të full qytetor në dërum. E si pasu e kësoj hajnije, mëndaj që kena orë me një farstodi që vërtet është e dhemshme, ku rinia s'po dojnë më konë më pjesë e këti sistemi të keqë, e kam po që 20 vjetë se shka o të ndodhë. Sondojnë të regojnë dykun 60% e rinis, kër janë pyt, a dëni me ikë, 60% e ty në thujnë qëtë moment që na vjenë, rosti këna me ikë për këti veni. Rinja ikë se s'ko drejtësi, përshkak se drejtësia e favorizon pushtetorin e jo qytetorin. Rinja ikë sepse e ditë që pushtetin këtë venja ka zonë frymën sektorit publik, sepse janë ti falimentu këtë ndërmorit publike, dhe se natur private nuk i mbështesin, veç kanë kryu pengesa për tu. Rinja të ikë se e ditë që në kryu këti veni, hopta zi e kanë vjedhë këtë ven, e me këtë venja kanë vjedhë dhe tardë më rinis. Rinja të ikë sepse e ditë që të ndershmit, e kam problem kër jetojnë me njerës që qeverisin që janë pandershën, që e vjedhën venën e tyne. Nuk o një zotë shpije që njëri mirë dhe që e vjedhë venën e vetë, ose shpijën e vetë në këtë rast. Ma shkur që 20 vjetë publikor të u varfnu, njerës dhe vetëm që janë pasunu, janë ka u boja që janë qeveri. I mojnë qytetori rëndëm së mund me gjithë një venë punë, këta i kanë ka 5 poste. Dohonë, edhe nëse i kanë 5 rruga, është e hatashme me menu që shi kanë bukta milionat. Kanë miliona, kanë shpija, shkojnë në bojnë pushimet në përsa në Moritz. Unë pja avish një shembol, zavënës presidenti i shtetet bashkume të Amerikës, Joe Biden, e të rëgën një rëfem ku thot, i të rëgën president Obama që dënë me shqit shpin, për mja pagu shpenzimet e spitalit djolit vetë, Bo Biden, që sot tash ka vdekno. Ai pacient me kancer edhe shpenzimet ashtë moja që detyruhet me shqit shpin. I na të full për zavënës presidentin e një shteti më të fuqishëm bot që nuk mërin mi pagu shpenzimet e djolit vetë, dhe se na në Kosovë jena veni maj vorëfër në Evropë me politikan më të posën botë. Mënë është një farë paradoksi që është edhe tash në mundon me vetë ka i kanë bo porët këta, dëmonë edhe janë hojna, edhe janë pameqëm, nuk ka mundësi, edhe me 5 rruga s'ka mujnë një botë o porët. Është mjerim, platurën i thëtë të fundin e luftës e kanë po veç ata që kanë vdekë. Na i kim njerës dëshmorë që ka për me kanë vdekë edhe kanë po fundin e luftës, po se kanë di që në kanë lonë neve me një luft tjetër, me luftu në poqe, me luftu hajnin, përshka këse që hajnin të ne e morë tardë më në këti veni. Ta shti,
ky mjerimi ju mendoj që përkufizohet vetëm një fakt thjesht. Para 20 vjetë shqiptorët kanë ikë pikë këtij vendi pe një regjimit keq serb. Sot ato na ikë rinia pe një regjimit keq shqiptor. Tan shqiptor që mas 20 vjetë se ka menuar kush që na çumi me ikë pikë këtij vendi. Prandaj u mendoj që ku jena sot këta kanë vjedh pore. Është e vërtetë që kanë vjedh pore. Kanë vjedh pensionet juve. Ja kanë vjedh spitalet, i kanë vjedh shkollat, që e përdur Albini me një fjalim këta, për me kanë vjedh dhe në përgurët vorrëf, edhe në për lapidor dëshmurëve këta kanë vjedh. Mirë po, unë prapë e mojë një fashprese se këtu janë këtë vlerë monetore. Të më thonë, penzionet mujnë më këthy, mujnë më rritë me një qeverin dërshme, mujnë a mi pështu spitalet, mujnë a mi regullu shkollat. Mirë po, problemi më i madh është që thash më herët që këta ja kanë vjedh shpresën rinis. Do më thonë, këta janë të përzonë se janë e matë vlefshëm që e ho këj ven. Këta që kanë ikë, edhe këta që pëthojnë që na jenë atë gatshëm e ikë për këti veni. U mene që është mandatorë, është pa tjetër na me këshyrë me pështu këti veni që mësë më na ikë rinia. Për shkak se pa rini, u zbesoj që të vynë asë shteti, asë pushteti. Duhet me nolë rinin, po për me nolë rinin, u mene që duhet me nolë edhe hajnin. Besoj që në këto e kena vesh një zgjedhje. Për me nolë hajnin, unë mene që pa tjetër duhet me i kjo qeveri. Falinderit. Faleminderit zotri Bosha. Dhe tani ftojmë ta marr fjalën zotri Alben Kurti. Të dashur qytetarë të Ferizajt, ju falinderit për këtë mikpritje të përzemërt e cila nuk na ka munguar asnjëherë në këtë qytet i cili i ka dhënë aqë shumë rezistencës tonë kombëtare, ekonomisë tonë ndërmarrëse dhe kulturës qytetare. Këtu e përmendi Glauku Sef Koshoren, familja, pasardhësit e të cilit janë sonë të këtu bashkë me neve. I nderuari kryetari i qendrës Valon, i nderuari kryetari i grupit tonë parlamentar Glauk, i nderuari nënkryetare Shqipe, i nënkryetare në Verë, deputet të kuvendit Sami, Shemse, Sali, zonja dhe zotrej, asamblist të vetëvendosis në Kuvendin Komunal të Ferizajt, motra dhe vlezër, shqiptarët kanë ma shumë të drejta në mërgat se sa në Kosovë. Nuk duan të ikin vetëm pse duan mirëqenje, por edhe pse nuk kanë të drejta. Më shumë janë qytetarë si refugjat në Bashkimin Evropian, se sa si vendas në Republikën e Kosovës. Pas humbjes të zgjedhjeve në qershor të vitit 2017, kur lëvizja vetëvendosje u bë subjekti i parë, presidenti tha që intenzivisht ka menduar se si të lidhet me autoritarët e Verilindjes, me Vučićin e me Putinin, tash që demokracia elektorale nuk i lëvërdiste më. Para dy vjetësh u bëm subjekti më i madh, por se fituam qeverisjen, si vjetë do të arrisim fitoren, sërish do të bëhmi subjekti maj mavë e të dalim të parët dhe do të tregojmë se qka quët edhe qeverisje e mirë, edhe drejtësi institucionale, edhe zhvillim ekonomik, edhe mbrojtje sociale.
Nuk mund të kemi më besim në kryeministrin Haradinaj. Gjithë dim se si dikur, kur ishim bashkë në opozit, e mbante bajrakun kundër demarkacionit dhe ja hidhte hartën fytyrës Murat Mehës, mirë po, por sa u bë kryeministër, e ndërroj tërsisht qëndrimin. Kur nuk kam besuar që pas raportit të komisionit Bulliqi, ne e sjell ratifikimin e demarkacionit Meha. Haradinaj e ka kapërsyer Ylberin të demarkacionit me malin e zi. Dhe me krimin e korrupsionin qeveritar nuk ka më kthim prapa ai. Po të mos kalon të demarkacioni me malin e zi, me siguri do të binte edhe thallëshi edhe pani. Aty të demarkacioni ka marrë keq në thu shteti i Kosovës dhe tash Serbia pret se ku do të rëzohet ai. Mirë po, ne nuk do të lejojmë që të rëzohet shteti ynë. Do të rëzohet qeveria e jo shteti. Do të rëzohet panhajnia dhe jo vendi ynë. Po të mos kalon të demarkacioni, do t'i ruanim ata 8200 hektar dhe as që do të flitej ma pastaj për ndarje teritorialet Kosovës apo për shkëmbim teritorish. Po të mos kalon të demarkacioni me malin e zi, vetëm një gjo e keqe do t'na ndodhte. Nuk do t'na liberalizoheshin vizat. Mirë po, ato dhe ashtu nuk na u hoqen, apo jo. Jetojmë në një Kosovë në të cilën brutoprodukti vendor është rreth 6 miliardë gjys, ndërka që brutoprodukti vendor për kokë banori është rreth 3500 euro. Bugjeti i Kosovës u jep rrog mbi 82.000 vetave, paga mesatare në sektorin publik në Kosovë është mbi 500 euro, ndërka që në sektorin privat është mezi 350 euro. Dhe paga mesatare në sektorin publik në 5 vitit e fundit është rritur mbi 100 euro, ndërka që në sektorin privat as 15 euro. Paga minimale ka ngelur e njëjtë, 130 euro për ata nën moshën 35 vjeçare, ndërkaq 170 euro për ata mbi moshën 35 vjeçare, por shporta e ushqimeve elementare për njeriun është mbi 115 euro. Kjo tregon pasqyrën e vendit tonë që do të ishte e mjaftueshme edhe pas skandale qeveritare që qeveria të dërhiqet. Mirë po, natyrisht që qeveria do të dërhiqej si kur të kishtë ndërgjegje. Në anën tjetër, edhe mekanizmat shtetëror nuk i kemi të tilë të cilët ja të regojnë vendin qeveris. Kemi nevoj edhe për reformë drejtësi, edhe për reformën në sektorin e siguris. Dëmet që i ka shkaktuar palati i drejtësis janë të mëdha. Aty qytetarët shkojnë për të ankuar për padrejtësin e vetë ati palati. Të zëm veprat e njëta dënohën ndryshe. Për shembull, shmangja e tatimit, diku dënohët me gjob, diku me kusht, diku me burg. Akgjykimet në vefaqen e gjykatës nuk publikohen fare. Ato janë përgjithsisht të shkruara dobët. Mos unifikimi i dënimeve pra është një ndër padrejësit më të mëdha që i bëhen qytetarëve tonë, që ndjehen të pasigurt sepse janë nën mëshirën e arbitraritetit të personalitetit të gjykatësit të veçantë. 60.000 lëndë civile në Kosovë janë të pasgjidhura. Mesatarisht nga 100.000 euro për lëndë, i bie që 6 miliard euro në Kosovë janë të blokuara në procese juridike. Një brutoprodukt vendor është i blokuar në procese juridike. Është i domosdoshëm ndryshimi i kodit procedurës penale për ta luftuar suksesshëm krimin edhe korrupsionin. Po i përmendi vetëm tri arsye pse. E para, zakonisht bëhet gjykimi në shkollë, por pastaj në apel, pastaj në supreme, pastaj gjithçka pe fillimit në për seancat rralla. Pra, kështu palët e dëmtuara dëmtohen duke i zhagitur proceset e duke i lodhur ata si viktima. Tjetra, problem janë dëshmitarët, të cilët dorën zemër flasin kafeterive për jo edhe në sala gjyqje. Mandej, deklaratat gjatë hetimeve ndryshohen pa pasoja në gjyq. Dhe e treta, nuk mjafton vetëm dija juridike, por nevojitet edhe ajo financiare. Pra, nevojitën
arsimim shtesë për të hetuar krimi I lartë financiar, sepse korrupsioni duhet të luftohet më së shumti, më së pari aty ku është më I madhi. Veç se mbi të gjitha e para të gjithave, nevojitet guxim intelektual e profesional, qytetar e njerëzor I prokurorëve të shtetit. Kur u sulmua Elez Blagaj nga kryeministri para 8 muajve, të gjithë kolegët e tij heshtën. Kurse kryeprokurori Aleksandar Lumezi e sulmoi vartësin e vet Elez Blagajin egërsisht duke marrë anën e kryeministrit. Turp më të madh se kaq nuk mund të ketë. Pra ne duhet të ndryshojmë orientimin e shtetit përmes një qeverisje të re, nga zgjedhjet e reja, që do ta ndalë panhajnin në mënyrë që kur më të mos kemi as hajra në qeveri e as kësi lepurushash në prokurori. Në Kosovë, qeveri Spani, si që tha edhe Valoni, edhe në Ferizaj, qeveri saksisht Spani. Atje panhajni nacionale, këtu panhajni komunale. Vetëm 3 nga 17 ndërmarët publike qendrore në Kosovë operojnë pa humbje, ndërkaq në Ferizaj ndërmarët publike lokale janë buzë falimentimit. E kanë dyfishuar numrin e militantëve me kontratë mbi vepër, e kanë partizuar krejtësisht arsimin, fillojnë projekte infrastrukturore pa kaluar në kuvend, pa qenë në buxhetin komunal dhe pa asnjë dokument të planifikimit urban. Partia, e cila e mban një pjesë të përgjegjësisë për ndarjen e Mitrovicës, thotë se do të na e bashkojë Ferizajin. Mirë po, ne u themi atyre që Ferizaj nuk është I ndarë, Ferizaj është I bashkuar kundër panhajnis, kundër krimit e korupcionit, Ferizaj është I bashkuar për zgjedhjet e reja dhe nuk mund vendos panin Ferizaj, sepse Ferizaj vendos vetë. Komandant të UÇK-s, që kanë vjedhur e uzurpuar pas luftës, I respektojmë dhe I duam për kontributin e sakrificën, mirë po I përqmojmë e I urejmë për hajnin dhe mashtrimin. Shumica dërmuese e komandantëve nuk janë hajna. Shumica dërmuese e hajnave nuk janë komandantë. Mirë po, komandantat hajna, dveshur me pushtet, janë hajna që komandojnë. Ata e kanë bërë hajnin të kolajshme dhe ndërshmërin të vështirë. Kanë bërë që në Kosovë shumë më kolaj të jetoj hajni se sa ndërshme. Edukimi dhe shkenca, kultura dhe arti janë mjetet të emancipimit. Në për emancipim, kalon edhe ndalja e ndalimi I hajninsë. Mirë po, asfalti nuk është emancipim. Asfalti mund të ketë qenë emancipim pas luftës dytë botërore, kur është luftuar analfabetizmi. Në shekullin 21, asfalti nuk është emancipim. Qeveria jonë, e re, pas zgjedhjeve të reja, do t'i orientoj investimet kapitale në sektorët që gjenerojnë punësim, e jo në autostrada që ngelen pothuajse të zbrazta, A thua se aty, ato janë të mbyllura me qenë se do të gjërohet filmi majri Fast and Furious 10. Ne jemi bashkuar kundër panhajnis. Se cilin qytetar po ta pyesni është kundër panhajnis. Panhajnia e ka kapur shtetin si në asnjë qeverisje tjetër. Prandaj është domosdoshme që ne të flasim, që ne të mos heshtim, që ne të refuzojmë të durojmë.
Prandaj, unë e mbyll fjalën time duke juftuar të gjithë juve në protestën tonë të së premtës së 26 prillit që fillon 5:12, 11:55 te zyra e kryeprokurorit të shtetit. Nuk mund të tolerojmë që të kemi për kryeprokuror një lepur në rrugën e cila mban emrin Luan Haradinaj. Faleminderit. Ju falenderoj shumë për fjallën, Zotri Kurti. Tash do t'i marim disa pyetje nga qytetarët, ku prej se cilës prej tyre Albini do të përgjigjet. Kështu që Albin të ftoj të ngjitesh prapë në skenë. Atëherë, kush dëshiron ta marrë fjallën? A ju vajza aty? Përshëndetje. Pyetja ime është këtu. A planifikoni si fazë primare tranzicionin që ka menduar me qeverisjen e juaj, ndryshimin ose reformatimin e sistemit edukativ, që është një sistem eksperimental dhe plotësisht i shkatruar. Edhe, do më thonë, kryesisht cilat faza ose etapa kanë me qenë në këtë tranzicion. Faleminderit. Arsyeja pse këta nuk kanë investuar në përmbajtjen e arsimit është sepse aty nuk mund të vjedhin. Siç e tha edhe Dimal Basha më herët, neve nëpër spitale na mungojnë dorzat, medikamentet bazë, shiringat, ampullat, maskat. Ju mungojnë pacientëve. A e dini pse ju mungojnë këto? Se kushtojnë lirë. Me pa kushtu shtrejt, nuk ishin mungu. Se e këshin bot tenderin, na këshin furnizu me ato, edhe këshin vjedh për veti. Me qenë se kushtojnë lirë, e smujnë me vjedh shumë, ato nuk bëjnë fare. Njësoj, eventualisht kanë ndërtu shkolla treja diku. Mirë po, në arsimin, në sistemin arsimor, në kurikul, në kurset shtes për mësimdhënës të mirë, në mbajtjen e studentëve më të mirë brenda sistemit arsimor duke i motivuar ata, nuk ka investime sepse s'ka mundësi për vjedhje. Ne, çka besojmë që është domosdoshme, është ndërlidhja e arsimit me ekonomi. Kjo është edhe më e rëndësishme se arsimi veç e ekonomia veç. Lidhja arsimit me ekonomi. Mbi 20.000, 3 e 3 në Kosovë, e kanë kry fakultetin e nuk kanë punë. Dhe shumë fish ma shumë se kaq, punojnë jo në profesionit tyre. Sepse nuk ekziston lidhja ekonomisë me arsimin. Unë e kam një shoktimin e cili ka një fabrikë të djathit, edhe ai inxhinierin e teknologjisë prodhimit djathit e ka marrë prej Zagrebit krahasisë, se s'ka në Kosovë. Me gjithë respektin, po me qindra 3 e 3 studiojnë diplomaci e marrëdhënie ndërkombëtare, veç 20 ambasada i kena. Ku mi qua ta? Tash diplomatët dinë qysh me të hangër djathin me stil, po jo qysh me prodhua ta. Prandaj është domosdoshme ne muaj orientu shpenzimet kapitale ka labor intensive që thonë, ka vende që gjenerojnë sektorët që gjenerojnë vendet reja të punës, dhe gjithashtu është e rëndësishme që sistemi arsimor të lidhet me tregun e punës. Në Gjermani dhe në Austri, ku e kemi një pjesë të mirë të mërgatës tonë, dikun 1/3 e shkollave të mesme janë gjimnaze, a 2/3 janë shkolla profesionale. Raporti është 1:2. Këtë do të bënde qeverisja ju. Po, do të ketë gjimnaze, po 1/3, ama 2 fish më shumë se aqë, du të kjetë shkolla profesionale, sepse ata du të orientojmë në ekonomin tonë të vendit. Ne kemi edhe një diaspor shumë të madhe në Gjermani, Zvicër edhe në Austri, edhe në besoj që përvojat e tyre, e të fëmijëve tyre,
janë mëset mjaftushme që ne ta morrim këtë model. Pra, ne kemi pas parasyve në jetën e bashkëdhëtarëve tonë modelin e suksesshëm. Mirë po, aja është shpërfillur ai model në këtë kleptokraci të këtyre panhojnëve të cilët nuk janë të interesuar për arsimin edhe për një arsye shtesë. Se njeriu në mençur e dishëm këta shohin si rrezik për veten e tyre e jo si shans për shtet. Atëherë ka ndonjë pyetje tjetër? Ai djali aty? Përshëndetje. Në rast se protesta ka sukses, dhe në rast se qysh ditën e parë bie qeveria e Hajnis, dhe populli vendos që ti me vetë vendosin me odhe qeverin, qysh ditën e parë të protestës të është jala, cilat janë hapat e vetë vendosis të tranzicionit që këta dojnë me ditë, faleminderit. Faleminderit Silber, ne sot nuk kemi zgjidhje sepse s'kemi zgjidhje dhe sepse kemi zgjedhje në qafën e qytetarëve. Ne duhet të kemi zgjidhje, që të kemi zgjidhje dhe të heqim zgjidhjen. Pra, ne nuk vim si qeveri për protestave. Ne vim për zgjidhjeve. Me protesta edhe me emocion të mosbesimit një ditë, ne duam që të rrëzohet kjo qeveri dhe të shkaktohen zgjidhje të reja. Edhe mandej, faza e tranzicionit është fushat. Ferizaj është afër, në dy herë në ditë më i marë të. Pra, ne me zgjedhje vim në qeverisje, ndërka që protesta që kemi të premtën. Ka dhe të bi me parasoj edhe pasoj. Ne do të kemi protestat të tjera kunder panhajnis e përzimin e qeveris që do të mojnë sheshin Skënderbe. Po kjo në rrugën Loan Haradinaj është vetëm kunder këti krye prokurorit, i cili thjesht është bërë penges për përshkrymin e vendit punës për cilin e merë pogën. Në fakt nuk e merë veç një pogën. Shtot, se shtot venet punës i do. Pra, protesta në Kosovë e si dhe mos në Prishtinë, të bime të këtila para prake me qytetarë, mosion i mos besimit në Kuvendin Republikës dhe zgjedhjet të parakoshme për qeverisje të re. Atëherë, vazhdojmë djalin. Përshëndetje, falënderit. Se kjo e fjallën veç matrive, që në unë. Kryetor, për çka këtë mos orientimi duhur të trenjive në drejtimet cilat janë mungesë, kemi një numër të madh të juristëve, të ekonomistëve dhe të profesionistëve të tjerë në fushat saktuara, po të cilët janë pa punë. Pyetja jam ishte se si do të rregullon ju këtë qështje në mënyrë që studentët të orientohen në drejtimet të duhura dhe të krijoni vendet për punë për ta. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Tash thëm drejtën, me gjithë këtë krim e korrupsion për juristë ish kondesh me pas vend pune. Se natë korruptumit nuk e kena në men me imbrojt. Kur të vijin pushtet, ata do të me imbrojt avokat. Pra ata s'do të ketë ullë se pushteti për krevat burgu. Pra ndaj... Për jurista e shkëndesh me pas punë. Si shmë tha një me kimi që këna qenë bashkë në shkollë filore, tash jetën jashtë, është bashkë adhëtarë, si kur edhe disa për jështë qeni këtu. Tha, qësh është e mundshme që në vendin ku është ai, në njërin për Londëve të Gjermanisë, tha, qësh është e mundshme që atje gjithë shka, kur të shikosh është në regull, e ka vend e pune, e këtu në Kosovë, kur gjithë do këtë në regull, e s'ka vend pune. Se me gjithë këtë paregullësi, shkëndesh me pas vend pune për me i nërejsh, me i prun regull, apo? Si është e mundë gjithë kjo rënim e shkatrim e paregullësi, e s'ka vend e pune. Pra, në fakt, orientimi i gabuar i shtetit për shkak të këti pushteti, është ai që na ka ngulfatur. Unë mendoj që për të ndërtuar e zhvilluar Kosovën, hopen vende punës, po duhet të kemi këtë orientim të ri. Dhe tjetra, është që
Unë e kuptoj, financat, tregtia, shërbimet janë degë të rëndësishme të ekonomisë, po prodhimtaria është edhe më shumë. Kur kam qenë para disa viteve në Mitrovicë, ishin disa mjek në protest. Edhe pas atyre mjekve, po e takoj një minator Trepqës. Tha e poshta që njën e piktyne mjekve në protest, tha para tri dekadave, e kena pos pagën më të mirë se sot. Tha po e kanë pos pagën më të mirë, tha para tri dekadave, se punojshim në Trepqa. Se një vend punën në tokë, i hapë 4 vendet punës mbi tokë. Pra ekonomia është e lidhur zinxhirë. Kur ke zhvillim ekonomik, ka ma shumë punë edhe për ekonomista, edhe për jurista. Faleminderit. Më mbrëmva Zoti Kurti, unë jam i Badit e Zeqiri, enkas kemi ardhë në këtë tubim nga Zvicra. Kisha pas një... Unë kam një pytje. A keni menduar ju ndonjëherë si vetëvendosje që të ndroni sistemin e shkollimit në Kosovë? Ju me siguri e dini që në Zvicër sistemi shkollor është krejt diçka tjetër. Jo të gjithë si në Kosovë studiojnë atje, mbase në Zvicër mbas klasës së 9 fëmijët tonë apo zvicran mund të përcaktohen me një drejtim cilin ata e dëshirojnë, shkojnë 3 vjetë ose 4 në atë drejtim pa marë parasysh se çfarë zanate, apo ekonomi, apo ndonjë art, apo diçka tjetër, mbas 3 ose 4 vjetë, mbas këti diplomimi ata punësohen. Ndërsa, është edhe një e mirë tjetër që në Zvicër, mbas 3-4 vjetëve, ata mund të punësohen, po prap të shkollohen edhe 2-3 vite, edhe të shkojnë të studiojnë. Pa marë parasysh nëse për shembul fëmitë të me të dytë kanë mbaruar logistikën. Në Zvicër thuhet se pa logistikë nuk funksionon asgjë. Tash, djali dytë ka fillu të studioj ekonomi edhe edhe pse logistika ndoshta nuk përshtatet me atë cilën tash e studion, ai në Zvicër është e mundur ta mbarosh edhe me kurse për shembull ose 2 vjet ose 3 vjet ose çfarë do. Si a keni menduar ju ndonjëherë që fëmijët e tan në Kosovë që mbas 3 vjetë nëse e kryjnë ndonjë zanat zdruktar, ose shqitës, ose logistik, ose në ndërtimtari, që të kenë ata një punë të sigurt, e jo si gjithëherë këtu, pa tjetër duhet shkosh të studiosh, të magjistrosh, ose të doktorosh për një vend të punës. Unë mendoj që shumë është një përparësi e madhe për fëmijët tonë, po edhe shumë ma ekonomike, për shembull për familjet cilët nuk kanë të mira financiare që të kryjnë sa më shpejt shkollën dhe të janë të zotë e vetë vetës, për shembul me 19 vjetë në Zvicër a i mund të punoj edhe të marrë një pag të mirë që mund të jetoj vetë edhe të organizoj jetën e ti. Pajtohem plotësisht me atë model. Pra edhe 3 tonat janë dëshmuar të suksesshëm në një sistem adekuat, ndërkohë që tek ne ka dështime sepse po dështon sistemi. Unë pajtohem plotësisht me këtë çfarë thatë, mbasi veç duhet shtoj që në njërën anë, ne nuk kemi kualifikime për disa nevojat tonat, për shembul, teknolog të prodhimit të djathit nuk kemi, na duhet të importojmë, e në anën tjetër, ju e dini këtë shakon që e thojnë rinia, mbasi edhe në Freza, jo veç në Prishtinë, pse i kemi në makijatët shumë të mira, sepse janë me master. Më thonë, në anën tjetër kemi të tej kualifikuar. Pra, i kemi të tej kualifikuar, a në anën tjetër në mungojnë kualifikimet e domosdoshme. Unë jam Lëndër Mosmoni,
Përshëndetje motra vëllëzër, përshëndetje asamblest dhe përshëndetje deputatë e Republikës së Kosovës, si dhe një përshëndetje veçanshkën për Zoti Kurtin. Pra, si që që prej vitit 2013 e tutje, nga Kosova janë larguar dikon 170.000 të rinjë, dhe pyetja është si do të ndani këtë dukuri. Pyetja e dytë është si do të tërhesh në investitorët të huaj në Kosovë. Faleminderit. Spori, ne duhet të krijojmë kushtet që rinia të mos ketë nevojë të shkojë. Ne nuk mund të ndalojmë rinin. Mirë po, ne me qeverisin e re duhet të bëjmë që të pushojnë arsyet pse njerëzit shkojnë. E unë besoj që njerëzit shkojnë pse parat kanë shkuar. Kur ikë paraja, ikin edhe njerëzit. Qysh nga ka ikë neve paraja? Pa, e dini qëfar deficitit tregtar kena na. Është dikun 1/3 e bruto produktit vendor. 9 fesh ma shumë importojmë sa që eksportojmë. Paqja sociale në Ferizaj e ku dush në Kosovë, është për shkak të remitancave nga diaspora. Zyrtarisht na i kanë sjell 760 milionë euro në vitin e kaluar nëpër kanalet zyrtare financiare, banka dhe këto institucione të tjera. Ndërkaq, nëse këtu i përfshijmë edhe në i kerë që e bin gjatë verës e se morin me veti, financimin e dasmave, pushime verore të mujve të mjaltit, me i bo me i mlel krejt, shkom për 1 miliard. Prandaj na jetojmë paqe, sepse paqe në e mon diaspora, mërgata jo në e mon paqe, por ajo është faktori mbjetesës sociali, jo i zhvillimit ekonomik. Qëka në nevojitet neve? Por neve në nevojitet që paratit diasporës me hinë ekonomi. Qysh mujnë me hinë ekonomi? Po me kriju fondin sëvran. Ndërmarët publike mi amorë qeverisë, ndërmarët shoqërore e gjithësionit kosovarë privatizimit, dhe në vend që me bo privatizimin e egra abuziv, me shit aksione. Sa ndërmarët, sa fabrikat i kanë shit, pëse mësë mi adhonë, pse mos me i grumbullu ato, me i ristrukturu që shkanë bo pri Polonis dhe në Sloveni, edhe me i dhonë aksione mërgatës tonë. Ma mirë me pos mërgata jonë aksione në për fabrikat Kosovës, se sa që jenë shite kanë shku për skrapë e jenë shkrinë në kështë që atje në Malëzi. Makineria prodhuse ka shku për skrapë. Pra në vend që mi grumbullu ato ti, mi ristrukturu, pak mi regullu, se fundja ju e dini, edhe njeri kur dënë me shqit kerin, mas porje qënë në lavaj, e pas tërën mas njeshet, apo, ti nuk shkon me loq kerin me shqit. Këta e kanë shqit kerin me loq edhe kanë thonë, mare zvynë asë qysh për ta mërmenja ty. Arsyja pse kanë bo kështu, është sepse... Pasurinë e Kosovës këta e konsiderojnë barë, e jo shansë. Barë nga e cila du të shlirohemi, e jo shansë nga... i cili mund zhvillohemi. Pra, ne mërgatën tonë du të abojmë aksionare në ekonominë tonë. Edhe kësisoj, parajat më shkëvis më blerjet modrave të gashme. Kjo është e para, e dyta, na duhet një bankë zhvillimore. Ju e dini që kamatat e kredive që i morën qytetarë tonë, janë dykun 7%, a interesin depozita është veç 1%. 3.2 miliard depozitat qytetarëve të varfën Kosovës i kanë bankat, dhe të bankat 8 jënë të huja. I kanë rjep ndërmarsit ton, prodhusit ton, që dhe mos, këto bankat komerciale. Edhe tri banka e kontrolojnë 70% tregut, që praktikisht është oligopol, kartel. Ne kemi nevoj për një bank zhvillimore, e cila i zbret kamatat edhe rritat grejs periudhën prej kur fillojnë mu pagu ato. Edhe kësistoj mund të mu zhvillu ekonomia. Qëse cili raport i progresit, konsideron që qasje e vështirë në kapitali është problemi maj madhë për bizneset e reja në Kosovë. Prandaj, me këto biznese familjare, ku dion, është një botik, një qikë punën për adite, qika e tezës i punën mas dite, 20 vetë hinë aty, në nëmë e të provoj, njonin ashtë a blenë, nuk ka zhvillim ashtu. A kuptoni, në regull trektia, po ne duhet fillojnë të prodhojnë. Ne importojmë gjësenët elementare. Edhe këtë rmojset për dhëmë e hudrat në vim për Kinës, farat kundit për Turqisa, ose qept kanë orët për Egjiptit, pa i pak mu qa betoni bin qepa bre, kur fartoke nuk i vin qepës. Pra, ne duhet të fillojmë, të prodhojmë, të kryojmë, edhe atim se është vlera e madhe e prodhimit, sepse kur prodhëm, planifikon. Na e na bo popull gjyetar,
gjyetari del në prit edhe e pret shtazën e egër në koftë kismet që kalon aty e vronë, mos koftë kismet këthejet në shpe. Ama ne duhet kalojmë nga kjo figura metaforike e gjyetarit të ajo e bujkut. Bujku mjellë se vjetë për me korvit në arshëm, a i planifikon. Është në natyrën e bujkut planifikimi. Bujku është shtetë ndërtuës. Gjyetari mund të ta boni kërëngritjet mirë, po shtetë smaron. Na kemi në politikë shumë gjyetarë, e pak bujqë, e du të bojmë shumë bujqë e na i gjyetarë, eventualisht. Faleminderit shumë të gjithve, e shoh që ka ende interes për pyetje, por nuk mund të vazhdoj më tej, për shkak se duhet të vazhdoj me punë e aktivitetet të tjera. Në Ferizaj e kudo në Kosovë, do të vazhdojmë po ndo. Faleminderit shumë.